Përshëndetje shikues të nderuar me emisionin e drejtë për drejtë debativ argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Fushata për rrethin e dytë për zgjedhjet lokale përfundon të premten, që do të thotë se kanë mbetur vetëm edhe 3 ditë partitë politike, kandidatët e tyre që kanë në balotazh t'i prezentojnë sa më densisht para elektoratit. Si rezultat i votave nga rrethi i parë zgjedhor për rrethin e dytë u formua koalicioni i ri midis Aleancës për Shqiptarët dhe Lëvizjes Besa. Ky koalicion në balotazh në rrethin e dytë oponent kryesor do të ketë koalicionin e formuar që në rrethin e parë midis Bashkimit Demokratik për Integrim dhe Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë. Bashkimi i Aleancës dhe Besës karakterizoi edhe fushatën në rrethin e dytë zgjedhor dhe një herë pati një jehon të madhe në opinion ku kryesisht u dalluan dy qëndrime, pro dhe kundër këtij koalicioni. Marë në përgjithësi, fushata po zhvillohet në një atmosferë të qetë dhe pa incidente. Në takimin me votuesit, po dominon prezantimi i programeve dhe kritikat e kandidateve për njëri tjetrin. Për fushatën në rrethin e dytë, formimin e koalicioneve dhe pritshmërit nga votimi me 29 tetor, në panelin e sontëm në argument bashkëbisedues janë. Ilmi Selami nga Bashkimi Demokratik për Integrim, Admirim Haliti nga Lëvizja Besa dhe Shefik Duraku nga Aleanca për Shqiptare. Safir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Mirë se gjithë. Ashtu si që thashë edhe në fillim të emisionit, për 3 ditë përfundon edhe fushata në rrethin e dytë për zgjedhjet lokale. A mund të rejpni një vlerësim të përgjithshëm se në qëfar atmosfere u zhvillua kjo fushat duke patur parasysh gjithë një edhe rrethin e partë të zgjedhjeve? Ashtu si që thate edhe ju, do me thënë, fushata edhe para raundit parë, edhe tash, do me thënë, në rrje dhe si për para raundit dytë edhe tretit tash që kanë betur. Mendoj se ka vajtur si që është më mirë, në një atmosferë pozitive, me ca përjashtimet vokla, që kryesisht kryoheshin si momente, do me thënë, signifikante nga në opozitës, mirë po kryesisht, ka qenë një fushat pozitive, një fushat që ka pasur për qëllim njoftimin më përsafërmit të qytetarëve për përmbajtjen e programeve zgjedhore. Tu, kur flasë njoftimin e qytetarëve, kam pikë pare, kam për qëllim të them për fushatën e Bashkimit Demokratik për Integrim. Ka qenë target e çdo qytetar i Republikës Maqedonisë, kryesisht sidomos qytetarë shqiptar, me qëllim të njoftohen me përmbajtjen e programeve që kanë pasur kandidatët tonë. Dhe në këtë frym, mendoj se nëse marrim parasysh fushata tjera që kanë qenë nga viti 90 e këndej, nga fillimi pluralizmit, mendoj se kjo fushat dhe këta zgjedhje janë ndër zgjedhjet më të mira, më fermë, më demokratike dhe të pranueshme për gjitha palët. Admirim, cili është vlerësimi juaj në krahasim prej rrethit të parë në rrethin e dytë, në çfarë atmosfere po zhvillohet fushata? Fatos, faleminderit së pari për mundësinë që të flasim për këtë pjesën e dytë të raundit të votimeve. Tek ne, si Lëvizje Besa, pa dyshim pas raundit të parë, me qenë se bëm koalicion me Aleancën për Shqiptarët, dhe me qenë se jemi në balotazh në 7 komunat të rëndësishme për Shqiptarët, koalicionimi vetëm çka i ka ngazëlluar edhe më tepër antarësinë e Besës, gjithashtu edhe të Aleancës, edhe mund them nga ajo çka kemi parë, do më thënë, në teren, veç është shtuar takimi me qytetarët, sqarimi qytetarëve se çka ofrojmë ne në ato komuna ku ne mendojmë se do i përfaqësojmë edhe do i fitojmë zgjedhjet në raundin e dytë. Kështu që mund t'jap një vlerësim vetëm pozitiv për atë se çka po ndodh në aktivitetet ku është e përfshirë Lëvizja Besa dhe Aleanca për Shqiptarët. Shefik, vlerësimi juaj duke patur se Aleanca për Shqiptarë më së tepërmi është përqendruar në Strug dhe Gostivar, por nuk kanë shkallone edhe vendet tjera. Si e vlerësoni ju raundin e dytë të fushatës? Sigurisht, ne vlerësojmë se raundi i parë kryesisht ka kaluar, të me thonë, një fushatë
pozitive, pa ndonjë themi kështu vërejtje më të madhe, edhe pse asnjëherë zgjedhja, domethënë gjithherë ka hapësirë edhe ka mundësi që të ketë paraqitje të parregullsive, kurse sa i takon rrethit dytë, është me rëndësi të theksohet që e cekat edhe ju Struga dhe Gostillari. Ne si Aliancë për Shqiptarët kemi denoncuar disa raste në Strug, ku ka pasur tentim ose themi blerje të votave, dhe ju jeni dëshmitar që në rrjetet sociale ditëve të fundit ka qarkulluar edhe një video incizim i një aktivisti të Bashkimit Demokratik për Integrim, ku bisedon me një qytetar të Strugës, dhe nga ty kuptohet se për çka bëhet fjalë, do me thonë flitet për vota. Gjithashtu edhe në disa raste tjera, do me thonë aktivistët tanë kanë paraqitur raste kur edhe ju bëhet presion, do me thonë, sidomos atyre që janë të punësuar për të votuar për Bashkimin Demokratik për Integrim, kurse në përgjithësi, si fushat e cilësojmë se ka qenë pozitive, e qetë në suazat e pritshmërive, ne si Aliancë nuk mund të themi se jemi shumë të kënaqur nga mënyra si është zhvilluar fushata, edhe pse për dallim nga zgjedhjet e mëparshme ose viteve tjera, kjo fushat dallon edhe nga mënyra si është zhvilluar, ka qenë një fushat përgjithësi e qetë dhe pa ekscese më të theksuara. Marrë në përgjithësi duke patur parasysh gjithnjë rezultatet e fituara në rrethin e parë zgjedhor. Zotri Ilmi, a ka bërë ndryshim Bashkimi Demokratik për Integrim diçka në strategjinë e prezantimit të kandidatëve për rrethin e dytë? Se kuptohet, nuk është një lloj sikurse në garë kur janë 4-5 subjekte politike, 4-5 kandidatë dhe në balotazh janë vetëm 2. Këtu duhet pasur parasysh se fillimisht dallojnë zgjedhjet parlamentare nga ato lokale dhe në zgjedhjet lokale dallon fakti se zgjedhjet lokale kryen me dy radhë, do të thonë me dy raunde. Në raundin e parë zgjidhen këshillat, do të thonë përfaqësuesit e këshillave komunal, dhe në dhe aty ku është, do të thonë me liç plotësohen kushtet që me rrethin e parë të fitojë ndonjë kandidat për kryetar komune. Edhe ajo mbaron, do të thonë aty me rrethin e parë. Kur kemi parasysh politikën që ka të bëjë me shqiptarët në Maqedoni, ne du të themi se në gjitha komunat ku garojnë kandidatët tonë, faktikisht ka balotash dhe edhe rrethin e parë, edhe rrethin e ditë, ne si zgjedhja kemi pasur, si parti kemi pasur qasje më serioze në këto zgjedhje. Kur them më serioze, nuk e them karshi oponencës së re të krijuar që e kemi, por me qëllim për të cilur një risi në të pamërit në politikë bërja në Maqedoni, dhe u koncentruam që kandidatët ta në shdo kandidat ketë programën e vetë, ketë programën e vetë të shkruar, si në formë dokumenti, ku do parashien sakt projektet, do parashien sakt punët që do premtohen gjatë fushatës, dhe që do realizohen pas marrjes e mandatit, me afat dhe me shumën vlerën që duhet për të realizuar. Në këtë drejtim, dhe me thënë, vazhdojmë edhe në ditët që vjojnë, edhe sot edhe deri të premtën. E njëjta qasja është, sa ma afër qytetarve, ju e keni vërejtë, ose në nuk kemi pasur të bime të mdhaja, të bime si kur që ishin në zgjedhjet parlamentare dhe zgjedhjet që i kanë paraprirë këti ciklusi zgjedhor. Kemi pasur kryesisht takimet vogla, takime me grupe qytetarësh dhe takime derë-në-derë, takime me qytetarët, ku jemi munduar dhe shpresoj se dhe mendoj ja kemi arritur qëllimit që t'i bindim qytetarët se atët që e themi edhe do t'a realizojmë. Si pasoj e kësaj, pasoj edhe përkrahja, do kisha thamë plebi shqiptare në rrethin e parë, ku shumica e qytetarëve shqiptar votuan për Bashkimin Demokratik për Integrim. Bashkimi Demokratik për Integrim gjatë këtyre zgjedhjeve shënoi rritje të ndjeshme të votave dhe karshi oponenteve tanë, të cilët disa shënuan ulje, disa shënuan rritje.
dhe për çdo rezultat, domethënë për neve është i pranuar ashtu sikur që është në komisionin shtetëror që do. Se admirim e një ta pyetje, keni ndryshuar diçka në prezantimin e kandidatëve për rrethin e dytë, keni ruajtur diçka si adut? Fatos, mendoj se ajo çka duhet ndodh tash në këtë, si themi, në gjysmë pjesën e dytë të këtyre garave, se gjysmë pjesa e parë është kry, përcaktohet shumë nga rezultatet e raundit të parë. Unë mendoj se në raundin e parë, e para të gjithë shqiptarët duhet të jenë krenar për ato rezultate që kanë dalë, ashtu si i kemi vlerësu na, sepse ato rezultate kanë demonstru, në shumicën e komunave kanë demonstruar paknajtësi të garniturave që ka i kanë udhëheqë deri tash komunët, edhe në frymën e asaj zaten është krijuar edhe koalicioni mes Lëvizjes Besa dhe Aleancës. Tash, ajo që ka ne punojmë prej përfundimit të raundit të parë, është e para inkurajimi i këtyre që ka e kanë përkrahur Lëvizjen Besa dhe Aleancën që të dalin të përsërisin votën, edhe e dyta, si pas informatave që kemi ne si Lëvizje Besa, gjithashtu në bashkëpunim edhe me Aleancën, në raundin e parë ka pasur një grupe konsiderueshme e shqiptarve, të cilët nga, si themi, dëshprimi i keq menaxhimit të komunave të deritanishme, nuk kanë pasur motivacionin e mjaftuar të dalin të votojnë. Tash normalisht edhe me ato target grupa janë duke punuar strukturat tona. Ne veç e kemi pat jehonën pozitive në popullat me koalicionimin e këtyre dy partive tona opozitare. Tash Aleanca teknikisht janë në qeveri, po esencialisht edhe këto e kanë frymën opozitare, sidomos kur jemi tek komunët. Kështu që atë që ka e përmenda dhe maherët atë ngazlimin në shoqëri, jemi të mundu me materializu në kuptimin që me sqaru se qka ka qenë gabim dheri tash në rastin më të butë në keq menaxhimin e komunave, edhe si mendojmë ne ta ndryshojmë ata. Admiri, me siguri se çdo parti që është pjesëmarrëse në procesin zgjedhor bën dhe analizat vetanake të veta. Përmendët pak numrin e qytetarëve të cilët nuk kanë shfrytzuar të drejtën e votimit apo ata siç njihen të papërcaktuarit. Keni ndonjë shifër për afërsi se sa mund të jetë me përqindje numri i tyre? Po ne shifrat më eksakte në çdo komunë përqindja e njëjtë. Okej, shifrat më eksakte janë nga KQZ, ku dihet se generalisht në Maqedoni 10% është rramja në këto zgjedhje në krasim me ato parlamentarët, edhe pse për sa i përket krasimeve ekziston ajo rregulla se zgjedhjet lokale duhet krahasohen me zgjedhjet lokale, zgjedhjet parlamentare me zgjedhjet parlamentare. Kështu që analistët thonë se është normale kjo dalje, domethënë, e qytetarëve në zgjedhjet lokale, sepse zgjedhjet lokale i kanë ato specifikat e veta, po në kontekst të asaj çka ka ndodhur, mendoj se është shumë e rëndësishme fakti se tash në qoftë se i shikojmë të gjitha këto komunat ku që janë në balotazh, në 95% të rasteve Besa dhe Aleanca janë me BDI-n, vetëm në një komunë janë me PDSH-n, shihet se shumica e atyre që kanë votuar që ta ndryshojnë qeverisjen e komunës përkatëse. Dhe kjo mendojmë sa është e rëndësishme, a shifrat të sakta të atyre që përshka këtë motivacionit jo të mjaftueshëm nuk kanë votuar, nuk kemi, po me gjitha ta gjatë punës me aktivistët në teren, shihet se numëri konsiderueshëm nuk kanë votuar edhe ne mendojmë ta materializojmë edhe atë votë. Zoti Duraku, si qëndron puna të Aleanca për Shqiptarët, këni ndryshuar diçka në veprimin e strategjin për rrethin e dytë? Po, si që përmendu edhe nga dhënimi, dhe me thonë, në rrethin e dytë karakteristikë është koalicioni mes Aleancës edhe Besës, dhe detyrimisht kjo në teren, dhe me thonë, ka kriju një situatë tre, për dalim nga rrethi i partë. Strategia normal që ka ndryshuar, nëse në rrethin e parë kemi organizu tubime
në ambient të hapërve më të mëlloja, në masovitet. Në rondin e dytë, më shumë kandidatët ku ne jemi, dhe me thonë si aliancë në baletash, kandidatë jonë paracitet bashkarisht me kandidatin e besës dhe strukturët, dhe me thonë, janë duke bashkëpunuar shumë mirë me zveti në teren, dhe kjo është një gjë shumë pozitive, do në thotë që kjo koalicion është pranumar nga të dipalet si shumë pozitiv. Mendoj se edhe në opinion ashtu është përshtypja, përshka kësë është një koalicion shumë i natyrshëm. Atë që e tha dhe kolegu, nëse logarisim që ata votues të besës kanë qenë janë vota opozitare, që kërkojnë ndryshim në pushtetin lokal, sigurisht ne edhe për skaj e saj që jemi pjesë e pushtetit qendror, në nivel lokal gjithashtu edhe ne jemi opozit si aliancë dhe është hera e parë që marrim pjesë në zgjedhjet lokale. Dhe nëse këto dy elemente, do të thotë votat e besës edhe votat e aliancës si vota opozitare që kërkojnë ndryshim të pushtetit lokal, ne vetëm se i kemi bashku për të asjel atë që ka qenë qëlimi përbashkët i të dy taboreve, e të dy votuzve, edhe të besës, edhe të aliancës, i kemi bo bashkë për të asjel atë ndryshimin të cilin e kërkon vetë qytetari, dhe ne mendoj se kemi shku ka joja që ta bashkojmë vullnetin e qytetarve për të asjel ndryshimin në komunat ku ato jetojnë. Tani, fushatan, jemi të e zhvillu më tepër, dhe me thonë, në takim direkt me qytetartë, gjithashtu takime më të vogla, ku shënjestrohen target grupe konkrete, rinia, ose të themi në vendet rurale janë bujqit, dhe ju ofrohen, dhe me thonë, për ju ofronë zgjidhje konkrete për problemet me ato mallafaqion, kuptohet që zgjedhjet lokale kanë specifikat e veta dhe nga komuna në komunë dallojnë, se këtu kemi edhe komuna rurale, edhe urbane dhe kërkesat janë të ndryshme, varësisht nga vendi, do të them, ku garojnë kandidatët tonë. Deri tani jemi të kënaqur me atë se si po zhvillohet fushata dhe shpresojmë që do të ja dalë. Po si rezultati janë saj se çka arritën partitë politike në rrethin e parë të zgjedhjeve lokale, dikut vetë ditën e martë apo të mërkur filluan edhe bisedimet për koalicionin e ri. Dhe në opinion është krijuar një themi huti. Është kjo një bashkëpunim mes Aleancës për Shqiptar dhe Lëvizjes Besa, apo është koalicion? Shumë opinionistë bojnë dalim drastik mes bashkëpunimit dhe koalicionimit me dysë dy. Përno, zote Admir. Fëtos, vlerësimet tona janë se në fakt shoqërinë shqiptare huti nuk ka as pak, për kundërzi kjo është huti artificiale e krijuar në këtë rast nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Në fakt, me vetë përfundimin e ciklit të parë, kur dullën rezultatet, kemi pas intelektual të caktuar, kemi pas zëra të shoqërisë civile, të cilët parimisht nga puna që e bëjnë janë opozitar, të cilët de facto kanë kërkuar koalicionim televizijës Besa me Aleancën. Dhe momentin kur është bo kjo koalicionim, normalisht kjo koalicionim për momentin është për këto zgjedhje, me gjasë që mund të vazhdoj, po ajo shka është e konfirmuar është se në këto zgjedhje ne jemi bashkë, dhe më thonë Aleancën është bashkë me televizijën Besa. Momentin kur është kriju kjo koalicion, për kundrazi, ne askund nuk kemi pa që është pritur me habi ose me qudi, përvesh në qofë se i marim për shembul shpifjet ose lajmet e rrenshme, cilët mund sot të gjejmë në portale të partive të ndryshme, dhe më thonë, thuj se gjdo parti sot ka portale që përkrahin këtë ose atë, po mendoj se ajo që ka kemi konstatu gjatë kësaj kohë që ne si Lëvizje Besa rrugtojmë, këto shpifje që bëjnë në përportale pak ose as pak nuk ndikojnë në vlerësimin që e jep qytetari. Mendojmë se qytetari shqiptari Maqedonis sot e ka vedin e lartë për të përcaktuar se cila forcë politike duhet të përkra ata në nivel qëndror ose në nivel lokal.
Kështu që në këtë rast, domethënë, edhe një herë vetëm po e rikonfirmoj, mendoj se padyshim kjo është koalicionim për këtë zgjedhje dhe ky paraprakisht është inkurajuar nga intelektualet e ndryshëm dhe nga shoqëria civile. Dhe pasi është bërë ky koalicionim, është mirë pritur në të gjitha kuloaret e shoqërisë, mund të them. Zoti Duraku, si ishte situata me Aleancën për Shqiptar? Unë vetëm duhet plotësoj kolegun që bisedime ka pas edhe para rondit parë, dhe atë e din opinioni, dhe në fund të atyre bisedimeve, para fillimit kampanjës zgjedhore, ka pas edhe një njoftim për opinion nga të dy partitë edhe Besa dhe Aleanca, një njoftim për Bashkët, që është konstatuar se këto dy, si parti të reja, është konstatuar se është mirë fillimisht të testojnë vetën në rondin e parë, që të kenë mundësi të ofrojnë sa më shumë zgjidhje qytetarëve, dhe pas rondit të parë është lënë mundësia që të koalicionohet në rondin e dytë. Dhe kjo ndodhi. Po ndodhi edhe për një fakt tjetër, se këtë e imponoi edhe vetë rezultati nga rondi i parë. Për shkak se në asnjë komunë, Aleanca për Shqiptarët nuk është në balotazh me Besën, dhe nëse nisemi nga ajo që votuesit e Besës janë vota opozitare që kërkojnë ndryshim, njëkohësisht edhe votat e Aleancës janë që kërkojnë ndryshim, atëherë këtu ka ndodhur vetëm se bashkimi i vullnetit të qytetarëve për të sjellë ndryshimin. Dhe mendoj se kjo është një koalicionim shumë pavarësisht si do ta quajmë ne, ne dimë se çka është koalicioni dhe çka është bashkëpunimi, me rëndësi është që në këto zgjedhje në rond ditë Aleanca dhe Besa janë bashkë dhe kjo është pranuar shumë mirë nga opinioni dhe mendoj se ekziston mundësia që të vazhdohet edhe më tutje, mbarësisht, dhe me thënë si do të na shkoj bashkëpunimi. Lise Rami, dhe sa më pion, kishtë edhe versim se është koalicion i vonuar, është koalicion i mlefit, është koalicion për ta dënuar bashkimin demokratik për integrim. Tanë ndëgjuam nga përfaqësuesit e Lëvizjes Besa dhe Aleancës për Shqiptar, se ky koalicion është shumë i natyrshëm dhe i pritshëm në opinion. Cili është vlerësimi juaj si Bashkim Demokratik për Integrim për këtë koalicion, apo ta themi kështu popullor që i kishit frikë formimin e këtij koalicioni? Jo, Bashkimi Demokratik për Integrim i përshëndet një koalicion të tillë dhe çdo veprim që është autentik nga subjektet politike, aq më tepër subjektet politike shqiptare, është i përshëndetur nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Dhe aq më tepër kur një koalicionim, një bashkim të forcave, subjekteve politike, ka qenë dhe është thirrur gjithnjë nga Bashkimi Demokratik për Integrim, në veçantë nga kryetari Zoti Ali Ahmeti. Ju e bani mend jo hiç më lart se gjatë zgjedhjeve në fushatën e zgjedhjeve parlamentare në 2016, kryetari gjithmonë ka vënë thirrje për bashkimin të gjithë forcave politike opozitare në një pobile edhe me kusht që bëdhi të humë po të fitojnë shqiptarët. Dhe në këtë frim ne gjithmonë i kemi përshëndetur koalicionimet, por atë që dëshiroj këtu të athem, dhe thënë ju e shifni se zotrit këtu që janë sa rënde kanë dhe kanë një detyrë shumë jo falimderuse për të arsituar një koalicionim të tillë, nga shkaku se një koalicionim i tillë vjen shumë vonë, dhe thënë për me një pas randit të partë të zgjedhjeve, para randit të dytë të zgjedhjeve, kur kryetarët, liderët e tyre, në kryetarët e tyre dhe gjithë, dhe thënë, kandidatët për kryetarë komunës që i garojnë, gjithë ndë janë humbës, gogja humbës, dhe thënë, gati me difishën e votave, diku edhe më pak. Dhe në këtë frim, dëshiroj të them se ki koalicionim, edhe pse thash në princip në parim, ne nuk kemi asgjë kundër, jemi pro bashkimin, mirë po ki koalicion vjen vonë dhe vjen vetëm me një qëllim që të shpëtoj karierat e kryetarëve të partive politike. Pse e them këtë, dëshiroj të argumentoj dhe të justifikoj me faktin se po të ishte qenë, do më thamë, bashkim, koalicionim, në bazat principeve dhe parimeve të cilat gjithmonë thiren këta. Dhe thënë, këto do ishin koalicionu, do ishin bashku që zgjedhjet parlamentare në vitin 2016, kur atëherë thritin gjitha forcat politike dhe autoritetet politike në Shqipëri, në Kosovë dhe Maqedoni, thritin në bashkimin e tyre.
këto në atë kohë, jo që nuk bashkoheshin, po hezitonin se atë ullën në atryzën e përbashkët, të për platformën e përbashkët që kishim në para, që ishte para zgjedhjeve parlamentare, platforma e famshme Tiranës që para pëlqente VMRO dhe për mëneja shtu të quante. Bashkimi atë nuk ndodhi dhe si pasoj e kësaj ne humbëm atë nga 29 deputet, 20 deputet dhe ju e dini edhe deklaratën në mbrëmjën e zgjedhjeve të kryetarit Ali Akmeti, a i doli tha shqiptarët humbëm edhe pse bashkimi demokratik fitoj dhe kjo fitore nuk më kënaqë. Pasor mandej edhe zgjedhjet lokale. Zgjedhjet lokale po të kishin dashë sërisht të thirem në principet në të cilat këto i përmendin, po të kishin dashë, do më thanë, të respektojnë principet edhe parimet, këto do bashkoheshin kjo para rrethit parë, kur u shpallën edhe zgjedhjet lokale, dhe nuk do vinte si pasoj edhe humbja, ne kemi humur deputet, po kemi humur tani edhe këshilltar komunal. Jeni të bindur se po të ishin partitë opozitare këtu që janë tash të bashkuara, të bashkëpunojnë, koalicionojnë, si do që ta thujë. Në rrethin e parë. Po rrethin e parë, do kishim më tej për këshilltarë për komunat gjithandej. Do më thonë, nuk do ishte numri kaq i vogël i këshilltarëve në për komunat. Dhe tani pason ky koalicionim i cili në fakt, sërish po them, është për shpëtim karierës, për shpëtim kultuqës dhe dhe vetëm interes personal. Dhe çdo tentativ, çdo mundim për të arsyetuar një veprim të tillë për një koalicionin të tillë, vërtet besoni se është shumë plastik dhe tingëllon si një kazan i zbrazur. Admirim, po, por na. Fatos, kështu, e para, do të thonë, duhet dihet se tajmingu, gjithsesi koha kur bëhet koalicionimi, nuk e përcakton a është ai koalicionim parimor ose oportunizëm politik. Po mënyra se si bëhet ai koalicionim e përcakton a kemi të bëjmë me oportunizëm politik apo kemi një koalicionim parimor. Do më thonë, BDI bëri koalicion e vërtet para raundit të parë, po ajo ishte e qartë se ishte oportunizëm politik, sepse BDI me analizat e tyre, sidomos me numrat që i kishin në zgjedhjet parlamentare, bën koalicionin me LSDM-n që të shpëtojnë ndonjë komunë nëse mundën. Edhe ajo që shihet për i raundit të parë, ata kanë fituar vetëm një komunë, kurse Kërshovën, normalisht të gjithë ne kemi bërë thirrje dhe i kemi inkurajuar gjithë votuesit që ta votojnë zotri Dehari. Kështu që edhe pse këto e bën një koalicionim para raundit të parë, nuk ishte ai koalicionim se strukturat ose se popullata që e voton BDI-n e kërkojat nga BDI-a, po vetë BDI-a e bërjat për një oportunizëm të qartë politik. Kurse, koalicionimi që kemi bërë Besa me Aleancën, për kundrazi, edhe pse tajmingu është e vërtet para raundit të dytë, kjo është koalicionim e para parimor, edhe e dyta, sepse kërkohet nga vetë populli. Atë që e përmendëm edhe më herët, edhe rezultatet edhe numrat në për komunat e ndryshme diktonin që ne të bëjmë koalicionim me Aleancën. Prandaj, mos të marim, dhe më thonë, konkluzionet të pa baza vesh përshka këtë tajmingut, sepse tajmingu këtu nuk është i rëndësishëm, po është i rëndësishëm a është parimor, apo bëhet për oportunizëm politik. De facto, ajo që ka ndodhë si koalicionim mes BDI-s dhe LSDM-s e që është oportunizëm politik, tash mundohet të inveshet koalicionimit që e kemi ne me Aleancën për shqiptarëve. Gjithashtu, shpesh përmendet, si që përmend nga zotri Selami, numri deputetve ose numri këshiltarëve, ku shpesh diskutohet për numër dhe jo për kualitet. Ne e dim se në shumë komuna shqiptare, për shembull, pas zgjedhjeve 2013, në shumë komuna BDI në fakt ka pas monopol të këshillëve. Po prap, ai monopol nuk ndikoi që ato komuna të mirë menaxhohen. Do më thënë, në rastin më të but, shumica e komunave që janë menaxhuar nga BDI-a janë keq menaxhuar. Në rastin më të keq, kemi raste ku ka pas korrupsion, kemi raste ku, do më thënë, komuna nuk ka qenë në shërbim të qytetarëve, për kundrazi i ka konsideruar qytetarët të jenë në shërbim të komunave. Prandaj, edhe këtë shpeshe artikulon edhe Levizia Besa, në këtë rast edhe Aleanca, që tash, për shembul, tash Levizia Besa është hera e parë që ne kemi thua se në gjdo komun shqiptare këshiltar tonë. Edhe ne mendojmë se dy këshiltar të Besës kanë më shumë vlerë
se në qofë se një komun ka vetëm një parti politike këshiltar. Prandaj, tash do ketë edhe ide të reja nga parti opozitare, edhe mos ta bojmë fokusin gjithmonë te ajo, te numri, po te kualiteti i asoj që ka bëhet me atë numër deputetëve dhe te kualiteti i asoj që ka bëhet me numrin po, e këshilltarëve. Po, Zotrimi, do të jap fjalën vetëm zotish Durako. Kisha një po, sekretën zotrisë Elanit. Ne kemi dëgjuar ditëve të fundit, mos thonë më shumë se 5 qendrime të ndryshme nga Bashkimi Demokratik për Integrim sa i takon koalicionimit. Do me thonë vetë zotri Selami në Klik Plus, para 2-3 ditë, shë tha se kjo është një koalicion për shpëtim të karierave politike. A të thërë sëmë? Po, pastaj kishmi një konstatim tjetër është koalicionim për ta kundër BDI-s. Është koalicionim për interesa, themi, politike ose personale. Dhe nuk kemi do gjundë dhe një qendrim sakt se qka, cilë është qendrimi zyrtari BDI-s për koalicionin Besa Alianca. Pavarësisht kësaj, ne mendoj se e argumentuam që vetë numrat në teren e kanë dhënë këtë koalicionim. Dhe tani paramendoni e kundërta e kësaj cila do të ishte. Ne në Struk jemi në baletazh me BDI-n, gjithashtu edhe në Gostivar. E kundërta e kësaj, të me thonë, nëse shkojmë si pas asaj logike, do të ishte koalicionimi jonë me BDI-n, atëherë do të ishin kuptim zgjedhjet, ose gara zgjedhore, se si do të vepronim tash në rreth ditë. A do të duhesh të BDI të tërheq kandidat, ose ne ti tërheqim? Këto du në thunë, me këtë du në thunë që ne duhesh të bëjmë një marveshje politike që mos të kemi rëndë ditë. Atëherë ku është qëlimi i mbajtjes e zgjedhjeve? E bëjmë me short, kujt i takoje, ne të bëhet kryetar komune. Pra ndaj egziston gara politike, dhe egziston rëndi i ditë. Dhe rëndi i ditë në e la këtë rezultat. Kurse sa i takon koalicionimit ose marveshjeve, dy parti politike fillimisht duhet të kenë një bazë që janë votat e marë. Dhe ne për hertë parë marim pjesë në gjithë lokale. Ne nuk kemi një bazë për ku të nisemi që ta bojmë koalicionimin, por rondi i parë në e dha këtë mundësi. Tash i kemi numrat, edhe numrat e dha në këtë rezultat. Dhe ne jemi ullë dhe thjesht vetëm se kemi bo bashkimin e vullnetit të popullit për të bon ndryshimin në komunë, se edhe një na palë, edhe tjetra palë, të me thonë janë qytetarë që kërkojnë ndryshimin. Pushtet lokal, gjithandej e ke Bashkimin Demokratik për Integrim. Dhe nëse këto kanë Besa, kanë votu, dhe me thonë, votus të Besës dhe të Aliancës, është shumë e qartë që e kërkojnë një ndryshim. Dhe ky bashkimi, vetëm se e fuqizon, dhe me thonë, atë dëshiren e qytetarëve, për të bon ndryshimin. Kundrejt votuesve të Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse gjithandej numrat e japin një nëse bashkohen Besa, numrat e Besës dhe Aliancës, gjithandej e japin një shumë më të madhe, që është vullnet i shumicës së qytetarëve. Dhe ne vetëm se kemi respektuar atë vullnet. Asgjë më tepër s'kemi bërë. Selami. Dëshiroj këtu të them se kërkohet ndryshimi, kërkojnë ndryshimin, nuk është problem, ajo është edhe puna e partive opozitare. Gjatë gjithë kohës e kërkoni, kërkuat edhe rrethin e parë, po populli tha ndryshe. Kërkoni edhe tash. Nuk është problem edhe pse koaliciononi. Asgjë të keq s'keni bërë, domethënë jeni keni bërë një veprim shumë legal edhe shumë legjitim. Mirë, po arsyetimi i këtij veprimi është i anglisht që thon turqit. Gabim. Pse është gabim se të thush thirrësh tash në teza kombëtare se këtë e bëjmë për patriotizëm, të bëjmë ndryshimin e frimës politike, e keqja është e këti popli BDI-a, që nuk tha popli ashtu, popli zgjedhët e rrethin e parë, tha kresisht ndrysha që ju non stop e pohoni, pandal, dhe thireni se këtë e bëni për principe, për nevojat të respektimit të frimës populatës, kishtë ide shta respektoni populatën dhe respektoni që zgjedhët parlamentarë atër kur populata ishte e etur për një bashkim të opozitës. Dhe ju e bëni tani, dhe thoni, nuk ka zgjedhët keqë, thoni ne bëjmë këtë koalicionim sepse dëshirem që kryetarë tonë dhe kandidatët tjerë, ku janë kandidatë për kryetarë komunash, të fitojnë. Dhe kjo është shumë legjitime, ne jemi ngarë politike, ne jemi trek politik, kemi oferta tona, atë që do të vlerësoj populata, atë edhe do të votoj. Kjo është qasja konkrete dhe korekte që duhet bëhet. Dhe frimën, dhe aspekti tjetër që thiren frimën pozitive, në një honë pozitive nga zlim të populata e këshumë e ratë, unë nuk jam, nuk mendoj kështu si kur që thuhet këtu, sepse me një herë dhe me thanë, atë ditë,
kur u bë fotografimi i kryetarëve në kryetarëve dhe kur personaliteteve që ishin në tavolinë përbashkët, me njëherë mbrëmje, më thon eksponent të lartë të partive tuaja politike dolën dhe e kundërshtuan një bashkim të tillë, një koalicionin të tillë. Dhe mos mendoni se popullata, domethënë, është vetëm një thes apo një grumbull letrash votash që mund të futen në xhep. Popullata çdo vot është një frym, çdo vot është një tru, një mendje shëndosh, një rezonim i cili para se të shkojë të rrethoj numrin ndonjërin nga kandidatët apo partit, mendon mirë dhe thellë. Çdo qytetar i mendon, i vlerëson, jo më larë se disa muaj, çka ka thënë LRPDSH kundër Besës, çka ka thënë Besa kundër LRPDSH. Dhe pas gjithë kësaj, ju e gjeni arsyetime dhe thoni, mua ajo popullat që kur kërkonte koalicionim, ju nuk e bët, tani, thot, ajo popullat ka kërkuar. Këtë që e thep, ju do të vërtetojnë dhe do të bindani ditën e zgjedhjeve. Dhe thënë, rezultatet do jenë shumë deprimuese për ju si partisë. Vetëm një fjali, se unë mendoj se për respekt, zotri Selami, nuk duhet të përdorë fjallor, po mendoj se duhet të thepi gjanat ashtu si janë. Dhe mos shtrembohen, se ne askushtu nuk përmendi të keqje të popullatës apo të këndej, nuk u thanë ashtu fjallë. Dhe me thonë, mos ndikohemi nga rjetët sociale dhe fjallore që përdoret atje, po po folim për gjana konkrete këtus në tavoli. Ajo u tha në presë konferencë që e kishin koalicionim shefët e shtabëve. Dy parti, treja politike. Për atë që e thoi, pse s'u bën koalicionimin 2016-ën që e kërkonte popullata. Mbi bazën e çka do bësh koalicion? Mbi bazën e vullnetit mirë. Ti duhet të kesh diçka konkrete. Do të thonë është jo normale dy parti politike të posa formuara të bëjnë koalicionim. Mbi bazën e çka? Duhet të ketë një bazë, numra duhet të ketë, një cikël zgjedhor duhet të ketë për të ulë dhe për të bo se koalicionimet ashtu bohen. Interesi kombëtar është më i madh se sa bazat koalicionime. Do të thonë, po që se nisemi nga principet... Nëse flasim për interes kombëtar, ne këtu kemi të bëjmë me një koalicion të dy partive politike shqiptare dhe ju përfaqësoni një koalicion me një parti politike maqedonase. Prandaj mos him na tem se ajo është diçka krejt tjetër. Edhe këtu ka. Edhe këtu ka se ne nisur nga funksionimi i Bashkimit Demokratik për Integrim edhe kryetarit Ali Ahmeti, që nga fillimi do të thonë kemi qenë shumë parimore dhe principiel dhe transparent. Do të thonë gjitha koalicionimet që janë bërë, gjitha bisedimet që janë bërë me subjekte tjera kanë qenë shumë hapura. Me LSDM. Dhe në këtë rast, me LSDM, ne kemi dalë edhe para kur u shpallën zgjedhjet lokale, dolëm dhe thamë se ne kemi koalicion me LSDM. Dhe ju thoni se koalicioni BES Alliance është kundër BDI-s, po koalicioni ju i kundër kujt është? Jo, këtu, ne nuk bëm koalicion kundër partive tjera. Po jo, ju thoni koalicioni BES Alliance është kundër BDI-s, po koalicioni ju i kundër kujt është? Me thamë, vetëm të mbare. Dhe atëm e një parti Macedonase, të lutëm, kjo është shumë e rëndësi. Ne shpallëm dhe me thamë atë koalicion dhe dolem zgjedhe dhe atë koalicion e konfirmoj me votën e vetë sovran. Dërsa ju keni koalicion me partin opozitare tani, me vëmërot dhe përmane, e mbanim shefo. Asë njërë s'ka ndohë në Macedoni, asë njërë s'ka ndohë koalicion ma i panatyrshëm. E dim se, përshkak se LSDM-ja është ajo që thoshte gjatë publikimit bombave, që poliftojnë një regjim kriminel, pjesës e cilës është dhe BDI-ja. Dhe në anën tjetër, gjatë gjithë saj periude, BDI-ja që ndronë të në pushtet. Dhe sot, të bësh koalicion me LSDM-ën, edhe të thoshtë që e kemi bo me parime, mendoj se nuk më banë kjo po. Po natë koalicion njëri edhe ju. Oke, natë koalicion njëri edhe ju. Interes pushteti, asë gjë tjetër. Natë koalicion njëri edhe ju, po është mirë që gjërat banë transparente dhe gana juaj. Tani ju e ndrua. Bomi pjesë e qeveris për të arzu pushtetin e vëmëros. Dhe për mësu le ju juve që të boni prap koalicion me vëmëron dhe të boni qeveri tre prap me ta. Ju e ndrua, do me thanë, kursin nga një pesmarje në qeverisje cila ishte pro-reformatore, pro-eurointegrimeve, proceseve eurointegruese, ju kaluat në një kurs tjetër, ku tani jeni në koalicion, nuk e di sa e dini, po sigurisht do vi koha, koalicioni juaj tjetër besa, du ju informoj se jeni në koalicion edhe me vëmëro dhe përmanen.
nuk e di se si do e vlerësoni. Po unë deri sot s'kam vrejt asë një takim me zyrtarë, me zbesës dhe vëmëros, pra ndaj këto janë vetëm se shpekulime, dhe tentim për ta hudhë topin diku tjetër. Harroni 8 vjetë qeverisje me vëmëron dhe funi këndej për koalicione. Doj, Alianca ka pagu të shmimin më të mas të kësaj qeverije, reformatore dhe pro-evropiane. Dhe ne jemi aty, jo për qefin e dikujt, po ne jemi aty se kemi thonë para zgjedhjeve se me Gruevskin asë njëherë nuk bojnë qeveri. Dhe jo rasisht u sëlmu zë Edin Sejla në parlament. Vëmëroj Edin të shumë mirë kush është vota e 62 që është një histori atë. Pra shumë e dini se vëmëroj keni në koalicion. Mirë, para se dhe të të admiratë. Opinioni si pranon të. E para, mendoj se duhet të bëhet dalim mes politikës ditore dhe asaj politikës generale, qka duhet partit politike ta ndjekin si diskurs. Nuk duhet të merën si shembuj qka i ka thonë Alianca para dy mujve besës ose besa Aliancës, se ato janë pra po thamë politikë ditore. Dhe ajo duhet me dalu prej asoj që ka flasin numrat tash, pas asoj që ka ndodhin në raundin e partë të zgjedhjeve. Dhe e vërtetë është se në fakt raundin e partë të zgjedhjeve, votat e Aliancës dhe besës janë më shumë vota se votat e BDI-s. Kjo që BDI-a është në balotash, normalisht, potencialisht mundet ndo një komun të afitoj, si kur ne që potencialisht mundemi gjitha komunët i fitojmë, me gjitha ta shumica tash për tash e numrave, tregojnë se BDI-a i ka më pak vota se qka ka Alianca bashk me besën. Do mështë keq interpretohen faktet për me tregu se BDI-a ka ma shumë vota në këto komuna. U përmend qështja e koltuqeve. Për Lëvizjen Besa, do më thënë, Lëvizja Besa ka dhënë prova se nuk bën politikë për koltuqe, edhe kjo është pa me krijimin e qeverisë, lësë të mësë. Besës ju kanë ofru poste ministrore, drejtoritë ndryshme, e kështë me radhë, por nuk ju afruan garancione të mjaftueshme që çështja e popullit shqiptar do të avancohet. Gjithsesi, do të kemi sundim të ligjit, gjithsesi do të kemi sundim të së drejtës, do kemi prosperitet ekonomik, e kështu me radhë, edhe ne atëherë për hir të popullit shqiptar, ne i refuzuam të gjitha koltuqet që na u ofruan, edhe prandaj edhe mbetëm në opozitë. Prandaj, edhe kjo është një spin, të më thonë që në këtë rast jepet prej BDI se koalicionimi me Aleancën është për koltuqe, nuk është e vërtet, është koalicion parimor. Shpesh kohën e fundit në dalje publike të eksponentëve të BDI-s, në këtë rast edhe zotëri Selamit që duket shumë jo serioze, është shpifja se Lëvizja Besa ka koalicionim me Vëmëron. Unë mund të konfirmoj sonte, si që kemi konfirmuar gjithmonë, se ne me Vëmëron dhe përmëne nuk kemi pasur koalicion dhe nuk kemi koalicion. Dhe qëndrimet tona vis-a-vis Vëmëros jenë të njejta, nuk kanë lëvizur as një milimetrë. Dhe më thonë, si që ka qenë qëndrimi jonë se Gruevski dhe njerëzit rrëti diktatura e ti duhet të shembet, ne kemi përkraurat, edhe kemi kërkuar që të gjithë njerëzit e inkriminuar të Vëmërot dhe Pëmënes dhe në këtë rast edhe BDI-s, të gjithë ata të dalin para ligjit dhe në qofë se konfirmohet fajsia e tyre, ata të futen në burg. Dhe më thonë, kjo është qëndrim edhe logikisht nuk ka kur një farë logike, kur ne kemi kësi qëndrimi, as mendja nuk duhet të shkoj dikujt se ne kemi koalicion me Vëmëron. Ne nuk kemi koalicion me Vëmëron, por momentin kemi koalicion me Aleancën për Shqiptarët, edhe kur përmendet transparenca, ky koalicion në momentin kur është bërë, është treguar, nuk ka koalicion tjetër Lëvizja Besa përveç se me Aleancën për Shqiptarët. Po vetëm shkur që të mbyllim që është në koalicionime të dalim në pjesën tjetër. Në në një, zotë Po e marim, po e zamë se është kështu si ku që thani jo. Vetëm një pyetje do me thanë, nëse shikohen votat, prapë sërish do këthejmë në Komunë Qajrit. Nga i mori votat kandidati i Lëvizjes Besa, 2000 që ka matej për sësa që ka vota Besa për këshiltarë komunar. Qka kam dëgjuar nga një analist, një statisticient, ndarje atyre votave dhe pse dhe aj supozonte, ato vota janë vota të votuesve të LSDM-s. Dhe më thonë, kemi vota, trupi i votuesve të LSDM-s, disa e kanë pranuar thirrjen që e bëri Kryeministri Zoran Zaev që të përkrahet kandidati i BDI-s,
Mirë po, një numër I konsiderueshëm që supozohet e kanë votuar kandidatin e Lëvizjes Besa, janë mua ata, ai trup votues me gjas shqiptar, të cilët e kanë përkrahur politikën e LSDM-s, po me qenë se LSDM në diskursin e saj politike ndërtoi duke bërë politikë kundër VMRO BDI-s, ata nuk u pajtuan me qëndrimin e tanishëm të LSDM-s që t'ja japin votën BDI-s, dhe në këtë rast mendojmë se ato vota janë vota të trupit të LSDM-s që kanë ardhur në kontën e kandidatit tonë Zekeria Ibrahim. Do me thënë, nuk janë me gjitha të pura shqiptare votë, no? Po tash nuk e di pse ka nevoj të hapim tema raciste, a janë pura shqiptare. Dhe më thonë, të gjithë qytetarët janë qytetarë. Normalisht, ne jemi në balotash në të gjitha në komunat me shumicë shqiptare, këmi thonë. Edhe ne mendojmë se votat, ne si parti politike, ashtë e sakt që në raundin e parë kemi dalë vetë. Dhe më thonë, nuk kemi pasur koalicione me partit të tjera dhe nuk kemi pasur koalicione me parti Macedonis, si që është rasti I BDI-s që ka pasur koalicionim me LSDM. Nuk e të regojnë këtë numrat. Po. Numrat e demantaj këtë që thori, po. Në pozicionin që demokracia është procesi numrave dhe ata që garojnë në çdo proces gjëdhor është shumë legjitime të bënë dhe koalicione, po marë parasysh natyren. Fatos, dhe më thonë, sot kandidatët tonë në krejt komunët ku ka balotash, pa dyshim e kërkojnë votën e të gjithë qytetarëve. Mirë po, në qofë se flasim për koalicionime, Lëvizja Besa ka koalicion vetëm me aleancën për shqiptarët. Edhe në asë një mënyrë nuk e inkurajon as LSDM-n, as VMRO-n që të kërkoj vota për neve. Nuk e kërkoj më të, edhe nuk e duam. Po kalojmë më konkret në teren, do të ju kësha lutur vetëm që shkurtimisht se nuk kemi kohë dhe për do një analizë më të stuktë. Kandidatët në balotazh në komunat ku garojnë kandidatët shqiptar pa marë parasysh për cilës parti politike, rezultatin nga rethi I parë shumë I ngushtë që si pas gjithë analizave pritë që tjetë edhe në raundin e dytë rezultati aj që fiton apo që humë. A mund të fillojmë nga struga, vetëm pritë shmëritë që si e keni për 29 tetorin, pritë një fitore në strugë? Po njësëm nga koalicioni... Sa I takon strugës me që kandidati në strugë është I aliancës, të me thëmë fejmarë unë drejtën të flasë për këtë rast, sa I takon strugës, atje ka një... është rast specifik. Një, për faktin që kandidon lideri aliancës. Dhe dy, për shkakt numrit dvotave, tash po flasim në aspekt etnik, përbërja etnike e strugës, dhe me thonë, e përbën specifikën e vetë asaj. Ju një dëshmitarë në 2013, dhe me thonë, se si u zhvillu atje, dhe si dhe që ka ndodhin strugë. Dhe me thonë, Kërçova dhe Struga janë raste specifike për shkak të numrit të populatës në aspekt etnik, dhe me thonë, Maqedonë Shqiptarë. Dhe, ne si aliancë, që në fillim, kemi pas qëndrim të prerë, se në Kërçovë nuk nëzjerim kandidatë, e mbështesim Fatmir Dehari. Edhe pse, Fatmir Dehari është kandidati, mund të them, nëse zgaboj, I pari që oficialisht është spakun media është promovu si kandidat. Shumë herët për asgjedeve. Kështë që fikë në farë, keni pridë një përkrahje dhe për strugën që të ndodhë? Si që ndodhë I rastin me Kërçovën? Jo, ne kemi mendu se do të bisundoj arsyeshmëria, sidomos të këbashkimi demokratik për integrim, me që ne ishim të parët që e bom hapit dhe thamë që për Kërçovën, nuk bojmë garë politike ndërshqiptare, për ne e mbështesim kandidatin shqiptar Fatmir Deharin dhe vetë Zeadin Sela edhe në tubimet në Kërçovë që I kanë bajt, dhe me thonë gjithandej ka bëthi I rjedhen media që votuesit e aliancës të votojnë Fatmir Deharin dhe ashtu ndodhi. Dhe tani ishte në, si të themë, në ndërgjegjen e bashkimit demokratik për integrim se si do të veprojnë struk. Mirë po, kjo tani dhe me thonë, je përgjigje edhe për disa qështje tjera që I bisedu më herët për qështjën e koalicionive me LSDM-n, dhe nxjerrja e kandidatit nga ana e BDI-s në strug, dhe me thonë, nuk ishte veprim I mirë, si pas nesh ishte veprim I gabushëm. Pavarësisht asaj, në rondin e parë, kandidati jonë, ose Zeadin Sela, doli fitues prap me një diferencë diku mbi 1200 ose 300 vota, ishte një diferencë kogja e theksume. Tani në rondin e dytë, gara zhvillohet në balotazh me kandidatin e bashkimit demokratik për integrim, dhe ne I kemi hi, do me thonë, kësaj gare,
për të fituar. Dhe jemi fitues. Matematika çka tregon? Matematika tregon se tash supozojmë që do të funksionojë koalicioni LSDM-BDI në Strug dhe nëse votat e LSDM-s kalojnë në tek kandidati i Bashkimit Demokratik për Integrim, normalisht se jep një rezultat favorshëm për këta, për BDI-n. Mirë po, në teren mund më të ndodhë ashtu, për shkak se në rondin e dytë gjithçka fillon prej zero. Dhe ne fushatën që e ka zhvillu Zerdin Sela është t'i kërkoj vot çdo shqiptarit të Strugës. Pavarësisht është nga Besa, është nga Alianca, ose është nga BDI-a, për shkak se ne kemi shkuar në atë parimin se Strugën duhet ta udhëheqë një shqiptar. Jo që Bashkimi Demokratik është e drejtë e tyre, domethënë, po janë edhe projektet që i ka bërë Zerdin Sela në Strug dhe shifën që ka ndryshime shumë të mëdha aty dhe mendoj se jemi te Struga ka edhe mendimin e Zotit Selam. Nëse është kandidati i tyre në balotazh me Aleancën. Si në çdo komun ku jemi pjesëmarrës në balotazh dhe njëkohësisht edhe fitues, ne përveç në komunën e Strugës, ne presim fitore në rrethin e ditë të zgjedhjeve. Dhe këtë e themi mund nga shkaku se kjo u tregua dhe rrethin e parë dhe takime që i kemi për çdo ditë me qytetarët në teren, gjithandej na japin besimin që të besojmë dhe të jemi të sigurt se në rrethin e ditë do vetëm do i rrisim votat dhe do shënojmë gjithandej fitore në të gjitha komunat. Sa i takon konkretisht Strugës, dëshiroj sërish të kam përsërit disa herë përfaqësues të Bashkimit Demokratik për Integrim, po do e përsëris edhe kësaj radhe, se në ju e dini mirë, do me thënë se komuna e Strugës, në basë të ndarjes territoriale, ku në fakt dhe ranë u mundësua që kretarë komuna tjetë shqiptarë, dhe në vitin 2013 gjithë populata e di se si ishte situata në Strugë, ishte Bashkimi Demokratik për Integrim që ja dha përkrahjen kandidatit të atërshëm të PDSH-s Zjadin Selës, i cili e fitoi pozitën e kryetarit komunës Strugës, dhe që atëherë u morën vesh se pas 4 vjetë, më thënë, këtë kryetari nuk e di, kryetari juaj e më këtë reguar, zëti Shefik, se që atëherë është marë vesh që zgjedhjet tjera do ketë garë. Dhe gara po zhvillohet ashtu sikur që është marrë vesh, dhe t'jeni të bindur se po t'ishte situata ndryshe, mos t'ishte Ramiz Merko, ose t'ishte ndonjë nga kandidatët tjetë të LSDM-s, apo të VMRO-s, ne gjithësi se dojë përsëritim 2013-ën, gjithësisht dojë përsëritim për krajën e Zotit Zjadin Sela, të fitoje për kryetarë në Komunës Rrugës. Tani Medani është i hapur, jemi edhe ne në balotazh, dhe shpesër që ka pritni nga Gostivari? Absolutisht, atje, sidomos atje jemi në e përsi, edhe gjatë rrethit parë dhe rrethit ditë është i jonë. Në Gostivari, e përsia, ose të themë, dalimi është shumë i ngushtë, mes Taravarit edhe Zotit Beta. Ne i kemi vlerësimet se Zotit Taravari është një kuadër që ka qka t'i afroj komunës Gostivari dhe mu për këtë qytetarët e Gostivarit dhe ta zgjedhin Taravarin për kryetar komunën në 4 vitet e ardhshme, duke u nisën nga fakti se Zoti Beta e ka mandatin e tret, këtë të me thonë për herë tret e kërkon mandatin në Gostivar, dhe mbi gjitha vlerësimet, një personalitet edhe nga kapaciteti i ti intelektual edhe kapaciteti i ti i përgjithshëm si personalitet, ka që për 8 vite është maksimumi që ka mund të jetë një për shëqërinë, ose për komunën, nëse prate. Ne mendojmë se Zoti Beta e ka rritë kulmin e asaj se qka mund t'i jep Gostivarit, dhe tani është koha kur duhet t'i jepet mundësia një kuadri shumë të mirë, që është cilësu edhe nga opinioni si një kuadr që ishte Ministër i Shëndetësisë, është cilësu si Ministrin mëjë sukseshëm në 100 ditët e qeverisjes, dhe është një personalitet shumë pozitiv i pranuar gjithandej edhe në Gostivar, dhe mendojmë se Gostivari është pa diskutim që Alianca dhe ta merë. Admirim në Tetov, Qajir dhe në Zhelin. Është rezultati të jetë ngusht mes kandidatëve në balotash, këtu bën Levizia Besa dhe Bëdi. Qka pritni në këto tre komuna, më pas edhe do të asim e për komuna tjera, ku garojnë kandidatët tu? Fatos, janë dy arsye për të cilat ne mendojmë se dojë fitojmë me lehtësi
këto komuna, edhe jemi favorit. E para është se numri i votave nga raundi i parë, qofse i marrim votat në mënyrë kumulative të aleancës dhe besës bashkarisht, është më i madh se sa numri i votave të BDI-s dhe LSDM-s. Kjo është arsyeja e parë. Edhe arsyeja e dytë, ajo që ka jemi duke bërë në këtë fazë të fushatës, është se jemi vazhdimisht duke diskutuar me popullatën për keqmenaxhimin që është bërë deri tash në këtë komunë. Siç e dim, këtë komunë në të shumtën e rasteve kemi ose njerëz të njëjtë, ose kemi njerëz që pritshmërit janë ta vazhdojnë avazin e vjetër që e kanë pas ato komuna. Tash mundemi të marrim shembuj të caktuar në Tetovë për shembull para 6 muajve kur është dashur realisht të mbahen zgjedhjet lokale, njerëzit kanë ecur me maska për shkak të deponisë. Tash siç e dim, ajo deponi është bën një zgjidhje provizore sa për të kalojnë këto zgjedhje. Prandaj mendojmë se qytetari sot edhe ai që e votoi, domethënë BDI në rrethin e parë, e ka të qartë se në qoftë se votohet opcioni që ka qenë deri sot me gjasë të madhe, problemet që ka kanë qenë deri tash në keq menaxhimin e komunës do të prolongohen. Kemi rastin e Çajirit ku kandidati Visar Ganiu, për shembull, sipas analizave tona, 60% të programit e ka programin e njëjtë që e ka pas zotëri Izet Mexhiti në 2013. Çka na tregon kjo? Kjo na tregon se kemi repete të programeve dhe shtim të disa kapitujve, megjithatë puna pritshmërit janë që puna do jetë prapë thëm me avazin e vjetër. Dhe mendoj se përveç votave që i kemi materializuar në raundin e parë, e kemi edhe atë grupin e njerëzve që nuk votuan në raundin e parë, presim të na shtohen votat, po me gjasë fakti se analizat tona thonë se koalicionimi është pritur pozitivisht në shoqërinë shqiptare, presim edhe vota të tjera, për shembull nga trupi votues i PDSH-s, trupi votues i LSDM-s e kështu me radhë. Marë në përgjisti, duke filluar nga Likova deri në Struk, ku kandidatët shqiptarja në balotaj, matematika është e kjarë sa i përket koalicioneve zyrtare, të themi të BDI-s me LSDM dhe koalicioni Alianca për Shqiptar dhe Levizja Besa. Mi po ditët e të fundit kanë darë dhe analizat e vëmëro dhe pëmënes, se ajo do të lufton edhe pas një fiasko të që pati në rrethin e para, ajo nuk po dorëzohet edhe në rrethin e dytë kuptohet ku është në balotazh me Lidhjen Socialdemokratike të Maqedonisë, por nuk përjashtohet mundësia që ajo edhe të prish punë në balotazhin ku bëjnë kandidatët shqiptarë. Keni kështu informacione, mund të ketë ndonjë ndryshim në ta përcakton edhe fituesin edhe vota e tyre? Unë shkurtimisht nuk mendoj se dikush prej neve mund të flasë për VMRO në këtë rast, megjithatë ajo që ka shihet në opinion është se VMRO si parti është në, si me thonë, në një dëshpërim të madhë, dhe ato kanë probleme aqë të mëdhaje të brendshme, sa që puna e fundit që për ato është e rëndësishme, është të përcaktojnë diçka në komunat shqiptare. Prandaj mendoj se në përhir të analizës VMRO do përmëne asë që duhet të mirët si pjesë e kësaj analize. Dhe Durako? Unë do të shathon dhe shka në raport me VMRO-në, po do këthejmë prapë të rasti i Strugës, edhe dhe ta foli këtë tempo, po dhe tirojme të shojmë gjanat edhe në baza etnike. Do me thonë, nëse logarisim që në rondin e parë në Strugë, shqiptarët kanë votu për Ramiz Merkon edhe për Zjadin Celën, atëherë rezultati këtu është ai që është. Do me thonë, Zjadin Cela është në përsi. Dhe nëse tani i shtojmë edhe votat e Lëvizjes Besa që i ka pasë në Struk, atëherë Zjadin Cela është një përsi dikun bi 3.000 vota ndaj Ramiz Merkos. Por janë votat e LSDM-s që janë një trup votuës prej 7.100 votave, që mund të jenë përcaktues i fitores në rondin e dytë, mbarësisht se si do të lëvizin ato vota. Po duke supozu që, ose supozu, duke e di që këto kanë koalicion me LSDM-n, tash nuk e di ajo sa do të jep efekt në Struk, mirë po nëse është dalja e njëtë si që ka qenë në rondin e parë e votuesve të LSDM-s, atëherë mund themi se Strugën, fatin e Strugës, e përcaktojnë votat e Maqedonasve ose të LSDM-s. Për kandidatin shqiptar do të zgjedhin LSDM-ja se cili është më i preferuari për Maqedonasit e Strugës. Zotri Selami? Gjatë gjithë kohës abstrahohet momenti i VMRO-s dhe
e shifni, do të thënë, gjatë gjithë kohës theksohet momenti i lesë dëmës. Ju mire keni konstatu se VMRO-ja, si mbas informatave që ne që kemi në teren, VMRO do punoj, do me thënë, edhe më të tjerë në rrethin e ditë gjithandej edhe në komunat ku edhe praktikisht nuk ka arsye të delë në zgjedhje, si që është të zonë Çajiri dhe komunat tjera, ku në fakt nuk, ata nuk kanë kandidat as për kryetar komunet, votojnë as për kryetar qytetit e kështu me radhë, por ato do dalin sërish në zgjedhje. E gjithë kjo me qëllim të ndihmesës, do me thënë të koalicionit të sapo lindur mes Aleancës dhe Besës. Sërish për them, ne i kemi kërkuar votat edhe të gjitha etnikumave, edhe të Macedonasve, edhe të Tuzhve, edhe të Bosnjakve, të Vlejkve, edhe gjithë qytetarët, sepse vlerësojmë se në këto zgjedhje lokale, gjithë qytetarët janë barabart, jo vetëm për zgjedhje lokale edhe para ligjit dhe para shtetit, po sidomos në zgjedhje lokale ku kryetar komune zgjidhet jo për të bë politikat mëdhaja, po për zgjidh halë dhe problemet e qytetarëve. Çdo qytetar, çdo banor i një komune, është qytetar dhe votues potenciali ynë. Dhe mu kjo qasje ka bërë që ne të nxjerrim rezultat pozitiv edhe gjatë rrethit të parë të zgjedhjeve. Kur jemi këte rezultatet, dëshiroj të theksoj se nuk Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka fituar vetëm bazë të ndihmesës së votave që eventualisht ja ka dhënë LSDM-ja, por ka pas një fitore të pastër edhe si parti, gjë që shihet nga pasqyrimi i votave të fituara në kuadër të këshillave komunale gjithandej. Nëse i merrni edhe analizoni votat, kemi rritje edhe në për këshilla komunal edhe për kryetar komunash, dhe kemi fituar edhe për këshilla komunal edhe për kryetar komunash. Kur jemi te zoti Beta, ju ndëgjoj shpesh në për opinione, keni hamendje edhe për kapacitetet intelektuale të ti edhe si personalitet. Ndoshta janë edhe normale gjatë zgjedhjeve, gjatë fushatave të ketë edhe gjuajtje tilla të ulta personale, mirë po duhet keni parasysh se qytetarët e Gostivarit e vlerësojnë lartë personalitetin e zotit Beta dhe të kaluarën e ti si kryetar komune, ka realizu projekte të numërta në Gostivar, dhe qytetarët gjithashtu e kam vlerësu edhe vizionin e ti për një Gostivar të nesër, a prandaj edhe ja kanë dhënë besimin, dhe shpresojmë për një besim më të fuqishëm, më të theksuar edhe gjatë rrethit të ditë të zgjedhjeve. Sa i takon programit të një që përmendi zoti Admirimi, kandidati Visar Ganiu, kandidati për kryetar komune në Çajir, paska të njëjtin program, sikur kandidati i zotë Mezhitit, ka mundësi të ma tregoni atë program, se une nuk kam pa një program t'il. Pra ndaj thash se Bashkimi Demokratik për Integrim ka bërë një hap për para gjatë kjure zgjedhjeve, para elektoratit ka dalë me një program të shkruar, do të thënë, i shkruar në formë dokumenti dhe ju ka ofruar popullatës, çdo qytetar gati se ka pas mundësinë që ta shë, të vlerësoj dhe të votoj. Prandaj po them, nuk mund thuhet se ka pas një program të njëjtë, se nuk ka pas një program. Mendoj se po filloj prej të ky argumenti i fundit, është shumë e rëndësishme programi mos të jetë vetëm i shkruar, por edhe të implementohet. Ajo që ka të regon praktika e dritanishme është se shpesh programet janë shumë të bukura, me kopertinat mira, por nuk implementohen. Pra ndaj thash se qytetarët, këtë rast të Çajirit, në qoftë se kemi, dhe më thonë, repetet të një programi dhe shtim të disa nën segmenteve, pritshmërit e qytetarëve, gjithsesi shumicës e qytetarëve që pritet të votojnë kandidatin e Lëvizjes Besa, janë më parat, sepse deri tash praktika është se ka pas të shkruar, por nuk ka pas të realizuar. Kurse, sa i përket etnikumeve tjera, ne prapë thëmë kandidati Besë. Pa dyshim që ka program, edhe ka të shkruar, edhe ai komunikohet vazhdimisht qytetarëve, në qofë se doni një kopje mund të asjeli. Spaku fut një në Facebook, apo ve faqet që të shumë. Ka programi është i qasëshëm për qytetarët. Të lutem, Fatos, veç këtë të përmendit. Dhe më thonë, mos të përzien koalicionimet me thirjet që ju bën të gjithë qytetarëve. Dhe më thonë, atë që e përmendë më erët, Lëvizja Besa, edhe Aleanca,
i thirrin të gjithë qytetarët e komunës përkatëse, pavarësisht a janë shqiptarë, a janë maqedon, turq, bosnjak e kështu me radh, që ata të votojnë këtë opcionin e ri, sepse opcioni i vjetër në shumicën e komunave është konfirmuar që ka keq menaxhuar me komunën. Vetëm një pikë lutem ta përmendi. I kemi IPA fondet. IPA fondet janë fondet e vetme të bashkimit evropian që shpërndahen nëpër komunë. 7 vitet e fundit ka pasur 3 thirrje të IPA fondeve, e para ka qenë me vlerë 700.000 euro, e dyta 600.000 euro, e treta 2.400.000 euro. Në 2 thirrjet e para asnjë komunë shqiptare nuk ka marr asnjë cent nga IPA fondet. Në thirrin e tret, disa komuna, dhe më thonë, vetëm disa, kanë marrë një përqindje të caktuar, edhe të këto komuna është konfirmu se me këto para, këto kanë marrë konsultant të jashtëm, që ata të abëjnë projektin. Dhe më thonë, qka kanë bërë komunat shqiptare? Komunat shqiptare nuk i kanë zhvilluar kapacitetet e veta të brendshme, edhe e dyta kanë qenë, në krasim, statistika të regojnë, në krasim me komunat Macedone, 6 fish janë më pak, dhe më thonë, efektive me IPA fondit. Kjo e konfirmon atë keq menaxhimin, edhe sot qytetari e ka mundësi atë keq menaxhim me dënu, edhe mi adhon votën një opcioni të ri, i cili pretendon të bëj një mirë menaxhim të fondeve të huaja edhe menaxhim të komunës. Me që jemi në fund të emisionit, nuk do t'ju pyes se kush do të fitoja, do të fitojnë kandidatët e juve në balotazh, se besoj do të marrë përgjigjen e njëse se secilin ka ju do të thoni që kandidati ju do të fiton, po më intereson shumë shkurt. A pritni ndonjë ndryshim në skenën politike pas zgjedhjeve të lokale, pas 29 tetorit, sa i përket konfiguracionit të ri të koalicionit qeveritar? Ju lutem vetëm shkurt. Po filloj me ju, zoti Durak. Ne ditët fundit këtë temë e kemi pas temë debatin opinion edhe ju jeni dëshmitarë se është shfrytzu kjo temë për qëllimet kampanjës zgjedhore dhe nuk është temë që duhet diskutohet si pas nesh për shkak se tash në këtë rast Alianca për Shqiptarë si pjesmarse në pushtetin qendror nuk presim të ketë një ndryshim për vetë faktin se kjo përbërje qeveritare është ndërtu mbi disa parime dhe ne dim edhe ne dhe bashkimi demokratik edhe lëse dhe mëja se si është ndërtu kjo qeveri dhe të them qëllimi kryesor ka qenë rëzimi një regjimi dhe formimi një qeverie reformatore dhe pro-europiane. Këto janë, dhe me thonë, baza e kësaj qeverie dhe menim bështetje shumë të madhe edhe nga faktori ndërkontar si dhe mos bashkimi evropian dhe shtetë bashkuarët Amerikës. Ne imi dëshmitar edhe të bisedimeve në Përzhino. Me thonë që atëherë ka fillu që të vihet sot dërit të kjo qeveri. Ne nuk jemi, ne nuk mendojmë se mund të ketë ndryshime, për shkak se ka shumë palë që duhet të vendosin atë punë. Nuk më varët thjesht për vullnetit të Zoran Zaevit, Aliametit ose Zjadin Celes, po ka dhe disa faktor të tjerë që duhet të konsultohen për këtë punë. Mirë po, bazuar në rezultatet që kanë dalë dërit tash, ne si Aliancë për Shqiptarët, nuk e kemi atë problem, nëse në 2016 kishim 37.000 vota në nivel republikan, tani votat tona janë mbi 50.000. Dhe ne jemi të gatshëm. Nëse dikush mendon se duhet të mbahen prapë zgjedhje, për neve nuk është ndonjë problem kjo punë. Admirim? Fatos, mendoj se është shumë pyetje e mirë, sa i përket skenës politike, mendoj se ajo veç se ka ndryshuar prej në dhjetor e këndej, dhe më thonë forcat e reja po rritën, forcat e vjetra po zvoglohen, edhe mendoj se kjo të regon një vedije të lartë qytetarit, i cili nuk e jep mo votën me inercion, veç se ja kam dhonë votën kësaj partia dhe doja ja prapë, po sot ka vedije për me përcaktu a është një politik që duhet vazhdoje, apo duhet me votu një politik që ka ide ma kreative. Kurse sa i përket qeverisë, ne faktis e simin qeveri, ne e kemi atë përgjigjen generale se në momentin kur ne marim garanca se avancimi qështjes shqiptare në Macedoni do bëhet, atër na mujtë mu me qenë pjesë e qeveris. Kurse tash nuk kemi mundësi dhe më thënë tjapin përgjigje se a do reformatohet
qeveria, po veç në, dua ta përmbyllë me një notë pozitive, jam shumë optimist për politikën shqiptare në Maqedoni, me ndryshimet që kanë ndodhur deri tash, japin indikacion se ardhmëria e shqiptarëve është e ndritshme. Të gjithë selam. Konstelacioni politik, forca politike në kuadër të qeverisë, mbaret nga në këtë rast për, nga vetë levizit e aliancës për shqiptarët, ndërsa pjesa tjetër e koalicionit që qeveritar është stabile e sigurt, dhe mendoj se edhe pa aliancën për shqiptarët, shumica parlamentare është stabile dhe mund të funksionoj, por është gjithsesi mirë që edhe ata të jenë pjesë e koalicionit qeverisës. Unë do kisha thënë më tepër, do isha përqendruar në skenën politike të shqiptarëve të Maqedonisë. Ju e shifni se gjatë kohë, do me thënë, fillon me lëvizjen Besa, lëvizja për reforma në PDSH, mandej alianca rilindja me Besë, mandej alianca për shqiptarët, alianca për shqiptarët veç, Vesel Mehmedi veç, tani po bëhet nga rilindja me Besë, alianca me Besë e kështu me radhë, zien dhe përzien gjërat në skenën politike të shqiptarëve të Maqedonisë, dhe shpresojmë dhe dëshirojmë sinqerisht që pas këtyre zgjedhjeve që vijë deri një profilizim i mirëfillt i forca politike, e gjithë kjo me një qëllim profilizohet në dy forca politike, djathtiste dhe majtiste, ose të ideologjive të ndryshme, po mos jenë më tepër se dy, sepse vërtet i ban, ne kemi provat të pa shmangshme se kjo i ka bërë keq demokracisë shqiptare në qëllim. Zoti Shefik, po, vetëm që lutem shkurt se jemi në fund. Sa i takon kësaj që e tha zotri Elmi Selami, domethënë zgjidhjes për zgjidhjes, mendoj se është një argument shumë i mirë se ne në zgjedhjet 2016-ën ishim një koalicion Alianca për Shqiptarët prej tre partive politike dhe morëm tre mandate. Dhe mbas asaj ne me vendim të Këshillit për të Kuvendit Qendror të partisë, domethënë ndryshum realisht dolem prej koalicionit si Lëvizje për Reforma dhe zyrtarisht jemi parti politike regjistruar si Alianca për Shqiptarët. Dhe nëse marim parasysh faktin se në këto zgjedhje kemi rritje me 20% votave, atër kjo të regon se ai koalicion nuk i ka sjell ndo një të mirë lëre për dëshës, prandaj dhe ishte kjo momenti që ne mom partim politike vetë pa ata dy dhe një mandat tjetër është diku tjetër që ditëve të fundit po ndëgjoj se mbështet Bashkimin Demokratik për Integrim dhe këto zgjidhje për zgjidhje është fakt që ka ndodhur, por më besoj që s'do të ketë se po filtrohen gjërat. Ja, po, se Alianca për Shqiptarë vërtet jemi me s'do të ketë, më pas s'do të ketë, ti je i sigurt. Unë mbetet vetëm që dëshiroj punë të mbar edhe në këto 3 ditë që kanë ngelur nga fushata në rrethën e dytë të përzgjedhjeve lokale dhe dëshirojmë që me 29 çdo qytetar lirshëm ta shfrytëzon të drejtën e vetë të votës dhe kuptohet pas 29-shit, vjen 30-shit dhe me sigurisht edhe proceset politike nuk do të ndalen, po do të shkojnë dhe do të avancojnë në Maqedoni. Unë mbetet që ju falemderoj që ishit pjesëmarrës në panelin e sontëm në argument. Faleminderit. Vjen 30-shi dhe vjen, domethënë, forca reformuese dhe forca pro Europiane. E quajtur alianca me Besë. Po dhe i. Shikues të nderuar, ndoqët emisionin e drejt për drejt debativ argument në TVM2 dhe TVM2 Sat. Ju faleminderit për kujdesin, natën e mirë.